Profesor, I keni ndjekur këto ditë debatet e ethshme, siç e thash në fillim për emrin e ri të Presidentit të Republikës, a thua se do shpallet sultani I përjetshëm I Shqipërisë? Kemi edhe këtu një show, më falë, një teatr, luet teatr, një skeç. Show është fjalë shumë e lartë, një skeç. Bjerë, skeç kjo, do me dhenë. Luet me fjalët, me nocionet, jo vetëm fjalët, po nocionet politike, konceptet politike. Nuk e di, opozita është e përçarë, I vetëmi që duket, pavarësisht se kush është si është qyshe tek, që mund të qëndroj përballë partisë në pushtet, partisë socialiste, që I verisë Rama, është rithemelimi. Pavarësisht se mund të kemi rezerva, por ata janë në luftarakët. Kështu që nuk e di, unë si jam profetë, askush nuk është profet në vendin e vetë, dhe francezi. Kështu që, por, që ndresë po bënë rithemelimi. Ka vend për të kritikuar, edhe për të kritikuar, po, edhe të rithemelimi. Por, I vetëmi, e vetëmja opozit, aktualisht është rithemelimi. Po e bën opozita shqiptare opozitën, apo kjo përçarje, kjo sherrnaj? Kjo sherrnaj të regon që do vuajmë akoma sa kohë. Do vuajmë. Fatalitet nuk e di, ka një shqetësim të madh tek unë, dhe të shumë intelektual tjerë. Që do bëhet me Shqiprin, që do bëhet me popullin, që do bëhet me të ardhmen e fëmijëve. Po është zbrazur vendi, se tha, më falni, gjithashtu po zbrazur, është zbrazur, fshatrat e tëra. Më dje më thanë, dikush më tha për një qytet, e dëgjova diku, një qytet është zbrazur fare, një qytet I vogël për qytet, është zbrazur fare. Po zbrazet dhe unë më trem fakti që disa herë, kryeministri ka thënë që s'prish punë, le të vinë njerëz, I më mikë pritës, erdhe nga Afganistani, kemi dhe Iranian, thabë ma di kryeministri ta që do vinë, le të vinë dhe nga Afrika, e kam dëgjuar në lajme, do vinë nga Afrika, po të gjithë janë të mirë pritur, kështu që I bje që shqiptarët të jenë të mirë për zënë, dhe I mërë malë, edhe flitet për diasporën, me diaspora jonë, po diaspora jonë, po gjithë shqiptarët të përfundojnë diaspor, dhe vendi s'do ketë më diaspor, se këta njërës I ikin s'janë më diaspor, se s'kanë më lidhje, s'do ketë më lidhje, fëmijët e fëmijëve të tyre, që ka do bëjnë.